Liderët e vendeve antare të bashkimit Evropian Europian bënë thirje për shtensionim të menjërshëm të situatës në veritë Kosovës, ndërsa paralajmëruan pasoja në rast të dështimit. Në përfundim të takimit dy ditor në Bruxelles, këshili Evropian thekson se zgjidhje e problemeve duhet bërë në bastë rekomandimit të treqërshori të bashkimit Evropian që bërshim për zullimin operacioneve policore, që kuretarët e komunave të kryen përgosisht detyrat e tyre në objekte të tjera, shpallin e zgjidheve të parakoshme dhe pjesmarin e serve të Kosovës në to. Këshili thekson se palët duhet të vazhdojnë dialogun e ndërmjesuar n nga bëja, zbatimin e shpejt të marveshjes së normalizimit si dhe zbatimit të saj. Kjo përfshin edhe themelimin e stacionit apo bashkësis të komunave me shumit serbe thuet në tekstin për fundintar. Masat parashojnë pezullimin e të gjitha grupeve punuese për marveshjën e stabilizim asosimit, pezullimin e financimin të programeve të bashkimit evropian, mosmiratimin e projekteve nga fondi për investime në Balkani për ndimor, si dhe pezullimin e takimeve në nivele politike. Autoritetet në Kosovë thanë sot se masat të tila janë të panevojshme dhe për cilin të rëzikshëm. Qeveria e Kosovës nuk është konsultuar me aleatët ndërkomtar të saj për shpalljen e mbrojtjes civile dhe brigadës së veriut si organizata terroriste. Ambasada e Mbretërisë së Bashkuar tha se qeveria e Kosovës nuk është koordinuar as me Londrën, për sa i përket shpalljes së dy formacioneve ilegale në veri si organizata terroriste. Gjithashtu edhe Shtetet e Bashkuara dhe Gjermania thanë të premten se nuk janë koordinuar nga qeveria e Kosovës për vendimin. Më 29 qershor, qeveria e Kosovës i shpalli mbrojtjen civile dhe brigadat e veriut organizata terroriste. Kryeministri Albin Kurti tha se gjatë arsyetimit të vendimit, këto dy organizata paraqesin sënim serioz edhe të drejt për drejt për rendin kushtetues dhe sigurin në Kosovë. Nenadarašić, ministër për Komunitete dhe kthim në qeverinë e Albin Kurtit, ka frikë se si do të përcaktohet se kush është dhe kush nuk është antar i mbrojtjes civile apo brigadës së veriu. Dy organizata, ato që qeveria i shpalli terroriste më 29 qershor, ai tha se vendimi është votuar në pikën të ndryshme, pra nuk kishte asnjë dokumentacion shoqërues për të ditur më shumë për të. Gjithashtu ai beson se ky vendim ka qenë i nxituar dhe shpreson se nuk do të ketë pasoja për mbyetesën e serbëve në veri të Kosovës, të cilët si u shpreh ai, largohen çdo ditë për shkak të pasigurisë. Rashiq u deklarua se kote e fundit ka patur shumë turbulenca në veri dhe gjithë kjo kontribuar në paniku në Serbëve që banojnë atje. Mendoj se në përgjithësi se një vendimi gabuar që në asni mënyrë nuk do të kontribuaj në atë që ne duam, pa qëtimin dhe një marveshje që do të mund të jetë gjithë përfshirëse. Efekti në fakt është i kundërt, vetëm sa i vështirëson qëlimet, tha Nena Drashiq. Pas shëbaz dhe Gjermania është deklaruar në lidhje me shpalljen e dy organizatave serbe si organizatat terroriste nga qeveria e Republikës e Kosovës. Zyra për shtype ambasadës e Gjermanis në Prishtin ka thënë se vendimi është marë pa koordinimin me Gjermanin. Ma djethuet se asë ambasada Gjermane nuk është informuar për këtë veprim të qeveris para prakisht. Duke që dëshmitar të krizës aktuale në komunat verjore të vendit, një koordinimi afort me partnerët në nërkomtar do të kishtë e qeni dobishëm, thuet në reagim të ambasadës duke theksuar se është e rëndësishme që çdo vendim i këtij lloji duhet të respektoj ligjet përkatëse dhe parimin e proporcionalitetit. Ritheksojmë, theksojmë ambasada, të thirrjen ton për qeverinë e Kosovës që të përmbahet nga çdo veprim i nhanshëm që mund të përshkallozë më tej situatën në komunat veriore. Kryetari i PD-s, Memli Krasniqi, ka thënë se kryeministri Albin Kurti po a izolon Kosovën duke i sjellë si dhurat edhe sanksione nga aleatët kryesor, teksa edhe po keqë qeveris vendin duke vështirësuar mirëqenien dhe jetën e qytetarëve. Kjo sipas tij vjen si pasojë e një qeveri aventuriere, e cila ka zgjedhur konfrontimin me aleatët pas dështimit në çdo sektor përmes inkompetencës. Me veprimet e tij Albin Kurti i papërgjeshëm po e vendos Kosovën në hartën e vendeve të sanksionuara, ku nga Europa bëjnë pjesë vetëm Rusia, Bielorusia, Moldavia dhe Republika Serbska, ka deklaruar Krasniqi teksa dhe ka shtuar. Qytetarët kanë nevojë për qartësi në këtë kohë konfuzioni, por një gjë është e qartë si drita e diellit, Kosova nuk mund të mbetet peng i tekave të Albin Kurtit. Kosova nuk është përfshirë në programin e Europës digitale, vlerë të cilit të shafro 7.5 miliardë euro. Pjesë e këti raporti janë 5 vëndet e Balkanit përëndimor, por ju edhe Kosova, nga sot Shqipëria do të jetë pjesë e programit e Europës Digitale, kështu ka njëftuar Kriministri Shqipëri se dirama në logarinë e ti në Facebook. Sot me firmosin e marveshjes në Bruxelles, Shqipëria, Serbia, Meshtonia e Veriut dhe Malizi, do të t'jenë pjesë e Europës Digitale ku qëtetarët, bizneset, institucionet publike do të t'kenë mundësin të aplikojnë në program në rifinancues të bëhes prej gati 7.5 miliard euro. Si pasi agenda digitale, e cila është një nga shtudat kryesore të qeverisë shqiptare, tashmë do të mbështetet dhe nga program programet e bashkimit e Europian. Vendimi Kryeministri të Kosovës Albin Kurti për të shpalur terrorist e organizatat mbrojtja civile dhe brigada veriut është pjesë e planit të regjimit të ti për të kryuar një armik imaginar dhe virtual për të justifikuar vazhdimin e terrorit politik që a dhe forca e ti speciale bëjnë në verit Kosovës për mes të pa baza të serve të fajshum, e i dhe friksimi të qytetarve. Kështu thua në Irak Gjim nga lista sërpska. Sigur të mos ishte i rëzikshëm këto veprime të kurtit, zveçrës dhe ministrave të tjerë të Prishtinës, të dhe ishte që sharak, por planet që rezultojnë nga kjë vendim, të regojnë se në vend të de përshkallzimit kryministri Kosovës po planifikon përshkallzim të mëtejshëm, represion dhe fuqizim të para policis vazhdojnë mëtejt deklarata. Një dit më parë qeveria e Kosovës ka shpallur organizata terroriste e mbrojtjen civile dhe brigadën e veriut. Kryministri Albin Kurti tha se këto organizata përfajson një kërcenim serios dhe të drejt për drejt për dhe rendin kushtetues të Kosovës. Nga anë tjetër ministri i punëve të brendshme Xhelal Zveça u shpreh se këto dy organizata po kryejnë aksione të drejtë për drejta terroriste kundër Kosovës. Albin Kurti nuk është problemi kryesor në dialogun me Prishtinën, por Beogradi. Kështu deklaroi Sonja Biserku, kryetare e Komitetit të Helsinkit për të drejtat e njeriut në Serbi, për qendrën mediale të Beogradit. Ajo tha se Beogradi beson se Kurti po i provokon dhe për mendimin e saj ky nuk është provokim, por ai thjesht u përposh të zbatojë disa gjëra për të cilat tashmë është rënë dakord. Këtë të thotë se Beogradi ka shpalosur qëllimet e tij deri në fund, pasi nuk ka farë si synon të hyjnë atë dialog dhe i ndëmban gjallë qendrimin e ndarjes së Kosovës ta Biserko, duke shtuar se kjo duket qartë nga të gjitha reagimet dhe sjellat e fundit të Beogradit. Sipas saj, kjo vërehet edhe nga ngritja ushtrisë në një nivel më të lartë të gatishmërisë. Biserko tha se problemi me asociacionin nuk është se nuk mund të jetë hapi i parë, sepse Kosova nuk ka garantisë të të, të ndodhë hapi i dytë, pra njëja e Kosovës nga Serbia. Kryetaria e Komitetit të Helsinkit u shpreh se serbët në Kosovë janë pengjë më të mëdha në këtë histori, sepse politika e Beogradit është e drejtuar kundër interesave të tyre, sepse për fat të keq nuk e kanë lirinë e zgjedhjes. Qeveria e Kosovës ka vendosur që mbrojtën civile dhe brigadën e veriut të shpallë organizata terroriste. Analisti politik serb Dušan Janić beson se ky është një vendim politik. Përgjigjja më e keqe e mundshme e cila mund të çojë në një dekret që do të, të vendosë në gjendje speciale policore edhe të të provokojt me në e reja dhe arestimet e serbve, a i beson se incidentet në fundit në veri vështirë se mund të vijen në aktin e terrorizmit. Por edhe se u leksi dhe këfori nuk e kam përkraur miratimin një vendimit të tjil nga qeveria e Kosovës dhe për një përgjigjit të ashpër, analisi janë pretendon se kjo është një vendim politik dhe se do të shojmë nëse është mundur që vendimet politike të kthejnë në ligj. A i ka thënë se kjo është një barë e madhe për kuvendin e Kosovës dhe publikën në e Kosovës. Nëse ka dashtur të bëjve të politike, nuk duhet të përfshin parlamentin, thekso Janjëqë. Shëbaja që është në vitin 2022 ka paralemëruar të të zgjidhet problemi strukturëve parapolisore. A të koha s'kush nuk i ka përmendur ato si terrorist, ka thë njanjë, që teksa dhe shtoj. Le të presim, jam i sikur se si përgjigje do të, të jetë ashpër, përsa i përket bësu shmërisa në atos këfori dhe u leksit, kjo është një goditje drejt për drejt në bita. Spanja ka marrë më një koriku dhe isin e presidencës së bashkimit evropian do të cilën do të ambajt dheri në djetë torë të, të këti viti. Një dit më par ambasadori Spanjës në Beograd, Raul Bartolome Molina, theksoj se qëndrimi i vendit do t'i është i qartë. Spanja nuk e një pavarësi e Kosovës, ndërsa mbështet tentimet e bashkimit Evropian për normalizim në mardhëneve mes Kosovës dhe Serbis. Ky qëndrim nuk ka dëruar, asë nuk do të ndëroj dhe të gjitha latë të anime e dinë shumirë, tha Bartolome më 30 qërëshorë. Spanja është një nga 5 vendet e bashkimit Evropian që nuk njojnë pavarësi e Kosovës, bashkë me Slovakin, Rumanin, Greqin dhe Qipron. Si rendit të paracaktuar, Spanja mori presidencën e bashkimit Evropian Për 6 muaj pasu e disë që e kështë e pasur në 6 mujorin e partë të këti viti. Qysh më në janar, presidenza Suedeze e Bashkimit Evropian ishte njësur konsultimet me vendet antare lidur me kërkesën e Kosovës për antarësimi në Bashkimin Evropian. Si pas procedurave në bëhe, pasi një shtetë aplikon për antarësim, këshilli kërkon nga Komisioni Evropian që do përpiloj mendimin sa i përmbush apo jo aplikuesi kushtet për status kandidati dhe për njësën e negociatave të antarësimit. Kosova kështë dorëzuar kërkesën formale për antarësim në bashkimin evropian më 15 djetor. Presidenca atërsh qeke nuk ka pasur kota shqyrtojat kërkes, por vetëmi ka njoftuar vendet antare për dorëzimin e saj. Pastaja të dosi në duare ka pasur presidenca suadeze. Êshtë e bajqarë se si do të vazhdojt puna lidur me kërkesën e Kosovës për antarësim gjatë gjashtë mujorit të presidencës së Spanjës si vend që nuk e nje pavarësin e Kosovës. Kryeministri Pedro Sanchez filloj presidencën gjashtë të Spanjës me bashkim Evropian Me një vizitë rufe në Kiev të shtunën për të në vizuar bështetin e bloku nda Ukrajinës për balë pushtimit nga Rusia. Dërgo duke folur një ditë më parë në Bruxelles, Kryeministri Spani Sanchez tha se lufta në Ukrajinë do të jetë një nga prioritetet e mëdha të presidencës onë. Me një gorik Sanchez e filloj presidencën e Spani të bashkimit e Europian duke vizituar Kievin. Kjo ishte era e tretë e Sanchezit në Kiev që kur Rusia nisi pushtimin e saj të paprovokuar në shkur të vidit 2022. Përveç Ukrajinës, Spanja shpreson të bëjë përparim në disa qështi kryesore të bëjës gjatë presidencës sësaj, e cila përfundon më 31 djetorë. Sanchez beson se bashkim e Evropian do të finalizoj një pakt kontrovers lidur me migracionin, pavarësisht dalimeve të vazhduashme brenda blokut 27 vendës e të dukshme. Vidin a artëshën presidencë në bëjës do të kemë Belgjika dhe Ungaria. Profesori dhe analisti politik Enver Bytyqi ka reaguar nda e vlora qitaku të pëdëkës dhe baton haqjiut. Reagimi vjen pasi ky fundit kishtë e thonë se Kryeministri Kosovës Albin Kurti po kërkon gjak, deklerat kjo që mediat serbe i bën jehon, nërsa vlora qitaku e pati cilësuar Kurti si të rezikshëm për Kosovën. Profesor Bytyqi përmëndi edhe një deklarat të Kryeministrit Shqiptare Edi i cili thotë se Kryeministri po rizikon rajonin me luftë. Vlora thot se Kurti po rezikon Kosovën, Batoni thot se Kurti këkon gjak, Rama pohon se Kurti na rezikon rajonin me luft dhe kërkon konferencë dërkomtare për da detyruar Kosovën të pranoj të japë teritorë sërbis. Rendit perifrazimet bytyqi duke shtuar ambasadori Amerikanë në Prishtir, Hovenier, tha se Kurti shpaldi dy organizata serbe si terroriste, pa u konsultuar me aleatët. Në fakt, thot a i nuk janë të vërteta. E vërtetën se Shëbaja dhe Europianët ishin dhe janë kundër vendimit qeverisë, prandaj duaj thënë se Kurti nuk e pranoj këshillën e Europianë dhe Amerikanë për ti legjitimuar këto organizate ekstremiste që ushtrojnë dhunë kundër pacjes në Kosovë, thekson profesori. A i shtoj gjithashtu se si pas logikës e qitakut, Kosovën e mbrojnë Hashim Thaci, Baton Agiu, Edi Rama dhe Vet Vlora. Të njëjtën gjë bëjnë dhe diplomat të huaj. Ata po akuzojnë Kurtin jo se Albini rezikon pachen, por se njëriu që s'jell konfliktin në Kosovë dhe rajon, pra Aleksandr Vucicit, i kam premtuar teritore nga të Kosovës, përkatsisht pasurit e saj, trepqën dhe ujmanin, në këmbim të paches në rajon, potensoj profesor Bytyqi, që si pas ti, të gjitha ta që kritikojnë Albin Kurtin për shdo gjë, edhe për veprat terroristet sërbe, të gjitha ta që kërkojnë të reqen e policisë dhe shtetit nga veriu, duan të bëjnë fakt të kryer pa e Kosovës për të qeverisur në këtë teritor territor, më pas ta përdorin këtë si kazus për ndarjen e territorit. Me këtë kazus, ata po justifikojnë akuzat e vëqicit, se kurti është fashist. Këta akuzat e përforcojnë batoni, vlora, rama dhe enturajji mediatikër e tyre dhe më në fund përgatisin ndarjen e Kosovës. Ramës nuk i kanë vënd dhe vetëm të kërkoj këtë konferens anti-shqiptare dhe pro-serbe, por ja kanë dhëmë projektin që duhet në nëshkruar në atë konferens për ta parakitur si mendim original të Kryeministri të Shqipëris. Të bëhemi të gjithë shqiptarët me Albin Kurtin për të mbrojtur Kosovën, nuk ka alternativ tjetër, bërë i thirje profesoren verë bëtyqi.